fakti se konsumimi i mishit të derit është indaluar në islam tashmë dihet, por pikat në vazhdim shpjegojnë arsyet dhe aspektet e këtij ndalimi. Një der është një kazani vërtet me turinash, ha gjithçka duke përfshir jashtëshitje mish të dekompozuar, apo edhe perime të kalbura. Ata han edhe masat kancerogjene të kafshve. Mishi dhe dhjami i një deri absorbon toksinat si një sfungjer. Mishi i tyre mund të jetë 30 herë më shumë me toksina se sa mishi i lopës apo mishi i drerit. Kur hahet mish lope apo mish dreri, ai merr 8-9 orë për t'u tretur në trupin ton, kështu që toksinat kanë gjithkohën e mundshme që të filtrohen nga mëlçia. Por kur hahet mishi i derit, ai do vetëm 4 orë të tretet. Ne kështu mund të marrim një nivel shumë më të lartë të toksinave brenda një kohe të shkurtër. Ndryshe nga gjitarët e tjerë, një derë nuk djersin. Djersa është një prodheme të cilin hiqen toksinat nga trupi. Nga që një derë nuk djersin, toksinat mbeten brenda trupit të tij dhe në mish. Derat dhe gicat janë aq helmues, sa që është shumë e vështirë që mund t'i vrasësh me striknin apo helme të tjera. Fermerët i përdorin derat për të gjuajtur gjarprind, pasi derat i han gjarprind dhe në qoftë se kafshohet nga zvaraniku, ata nuk dëmtohen prej helmit të tij. Kur therret një der, krimbat dhe insektet i turren mishit të tij më shpejt se mishit të kafshës tjetër. Në disa ditë mishi i derit mbushet me plot krimba. Derat kanë dyzina parazitësh brenda tyre. Nuk ka temperaturë sigurie në të cilën duhet të zihet mishi i derit. Kjo për të siguruar ngordhjen e parazitëve. Mishi i derit ka dy herë më shumë yndyrë se viçi. Një copë bërzol viçi përmban 8.5 gram yndyrë, ndërsa bifteku i derit përmban 18 gram yndyrë. Një brin viçi ka 11.1 gram yndyrë, ndërsa një brin deri ka 23.2 gram yndyrë. Lopët ka një sistem kompleks që ndihmon tretjen e ushqimit me 4 stomak. Ajo në këtë mënyrë merr më shumë se 24 orë për të tretur dietën e tyre vegetariane dhe kështu ka kohë që ushqimi të pastrohet nga toksina. Në të kundërtën, stomaku i derit merr vetëm 4 orë për të tretur dietën e tij të gjithë farllojshme, duke kthyer toksinat e ushqimit në mish. Deri mbart rreth 30 sëmundje të cilat lehtësisht mund të kalojnë tek njerëzit. Kjo është arsyeja pse Zoti ka urdhëruar mos prekjen e trupave të tyre. Krimbat e derit janë mikroskopik dhe njëherë prekja e tyre mund të paraqesin probleme në zorët tona, muskujt, palcën kurrizore apo trurin. Kjo rezulton në sëmundjen e trihinozës. Simptomat nga njëherë mungojnë, por ato shkaktojnë sëmundjet e tjera të tilla si tifo, artriti, reumatizmi, gastriti, meningjiti, probleme me shikësën e tëmthit, ose alkoholizmi akut. Deri është aq i pjesët sa që krijuesi i ka përgatitur ati një linjë kanalizimi poshtë çdo këmbë me një dalje në pjesën e poshtme të këmbës. Nga kjo vrim pa pasërtit nuk mund të kalojnë shpejt dhe mjaftueshëm. Një pjesë të kësaj papastërtie e merr edhe mishi i derit. Sipas ligjit hebre, deri është një nga ushqimet e ndaluara. Në mënyrë që mishi të jetë kosh, duhet të vi së pari nga kafshët ripërtypse dhe t'i kenë të ndara thundrat si lop, dele, dhi apo dre. Ndërsa devet dhe derat nuk janë kosh, Kurani, libri i shenjtë i muslimanëve gjithashtu ndalon konsumimin e mishit të derit për 14 ose më shumë arsye të mësipërme.